nderuar shikues të RTS Korça, ju faleminderit që jeni me autor për t'na ndjekur sërish në takimin ton, jo vetëm me krijuesit, por edhe me librin dhe vlerat që transmeton ai. Sërish, sot do të qëndrojmë tek poezia dhe lirizmi që ajo përcjell, dhe kur them poezi lirike, na vjen padyshim ndërmend Lazgush Poradeci. Ndoshta edhe nga që autori që kemi sot në studio vjen nga i njëjti qytet dhe dashuron po një lloj liçerin dhe malin, vjeshtën dhe mallin. Për të folur për poezin dhe muzën që ajo përcjell, me ne në studio Andi Costa. Andi, mirë se erdhët. Mirë se u gjitha. Kënaqësi që ju kemi në autor dhe në televizionin ton. I falenderoj. Së pari, do dëshironim të dinim lidhjen tuaj me letërsinë. Si u bët ju pjesë e saj? Me çfarë ju troqi letërsia në magjinë e saj? Gjithsa, për të qenë shumë më i lirshëm ndaj vetes dhe besnik ndaj vetes, do të doja të thoja që lidhja me poezinë ka të bëjë së pari me mësuesit e mi të letërsisë, gjuhës së letërsisë shqipe. Natyrisht, kemi nevojë për një stimul, kemi nevojë për një krah të ngrohtë, për një dorë të ngrohtë. Natyrisht kemi nevojë edhe për një inkurajim, qoftë ai dhe në hapat tanë të parë, diçka është e papërsosur, por një buzëqeshje e një mësuesi letërsie ose një inspirim në leximin e një libri, falni. Më çon padyshim tek ajo që quhet udha e mundimshme e poezisë. Për mua poezia është udhë e mundimshme. Fillon lehtë, fillon ëmbël, e inkurajuar, një rajë shpatullash, një dorë e ngrohtë, një buzëqeshje e çiltër. Më pas ato fletorkat. Por i kthejmë në kohë, Gerta, më ngasmuat. Ato fletorkat e shënimeve që sot ne kemi zvendësuar me tabletat ose me kompjuterat, por ajo ishte një diçka shumë e veçantë. Në lidhjen time me poezinë do doja të përmendja edhe një detaj. Unë nuk kam shkruar poezi përpara datës 11 prill të vitit 1985. Shumë vita do të më qortonin, po pse e thua këtë detaj? Në për intervista të ndryshme kam shprehur. Dua të kujtoj, thash, do të jem besnik nga vetes. Historia ngelet histori. Ka qenë pikërisht momenti ndryshimit të jetës nga një diktatorit, po. Disa e konsolidit diktator, ose le të themi drejtuesi një regjimi të mëparshëm. Personalisht nuk jam afiluar në asnjë parti politike, nuk kam asnjë kredo politike. Por ishte ky moment. Në çdo shkollë u vajtua e tjera me radhë. Dhe në kërkua ne fëmijëve një inspirim i brendshëm për drejtuesin e madh. Siç ndodh në këto republikat e sunduara, le të themi, informuara nga ideologjia. Atëherë ishte ideologji komuniste e tjera me radhë. Mbaj mend dhe Shejtan Llekun e parë në fushën e poezisë. Kam kopjuar një poezi dhe në komitetin e veteranëve kam shpreh duke thënë, "Është poezia ime, më pas nuk është poezia ime." Dhe më zor nga areshti. Më pas jam ulur e kam shkruar me një frymë tet vargje ideologjike. Është e vërtetë. Më pas nuk doja të lija pa përmendur artimet. Ka qenë një fushkë dhe unë ndisha shumë i mbushur. Me mall kujtoj mësuesen Flutur Agujolli, një ton shumë i dhemshur. Më ka inkuruar jashtëzakonisht në fushën e poezisë dhe në fushën e krijimit. Mësuesi Antonita Vreto, mësuesi Lilia Sejtllari, profesor Bardhi Hyka, nuk mundem, kanë qenë stacione shumë të rëndësishme për zhvillimin tim emocional, intelektual dhe krijues. Me njëjë. Më pas filloi të shkojë vjeshta të ndryshme, përsëri disa të ideologjizuara, rita ime ishte domosdoshmë shumë normale në përputhje me kushtet, ideologjinë e gjithçka, nuk mund ta fshej. Ka qenë thjesht ajo vazhdimësia ime domethënë. Qoftë e trishtë, qoftë jo e trishtë, megjithëse mbaj mend gjithmonë që inkurajim kanë qenë dhe familja ime. Ka qenë një goditje tani vonë kur kam marrë që i më ka shkruar poezi. Dhe nuk mund ta shpjegoj të ndryshë këtë lidhje domethënë. Pra, është diçka dhe trashëguar, diçka e inspiruar, diçka e frymëzuar. Ne keni prej saj. Besoj që është trashëguar. Më pas vazhduan domethënë ato që quhen shkëputjet lirike. Vjen një moshë gjimnazi që mbart në vetvete ato që quhet liriko-erotika e moshës. Çike vështira shkëputje nga unë. Filloja gradualisht të kanalizohem në atë që quhet ndjenjë, ndjesi, varg, sëmbim, dhëmkë e tjerë me radhë, të mos harojmë gjithsej ku e kanë qenë duke lexuar gjithkohës. Në atë kohë unë them
fatmirësisht, nuk kemi pasur kompjuterin. Fatmirësisht nuk kemi pasur tabletin. Fatmirësisht kanë munguar shumë zhvillime teknologjike. Dhe fatkeqësisht, njëkohësisht, marrim gjithmonë avantazhe dhe disavantazhe të zhvillimit teknologjik. Fatmirësisht ne nuk kishim nevojë të spenzonim kohë në Facebook. Dhe ja dedikonim librit sakt. Domethënë aktualisht un kam ngritur shumë ka pak librash. Gjithmonë flasim figurativisht. Ose i merrja me mall dhe siç na kishim mësuar në shkollë, një mosh shumë të njom, libri merr me dashuri. Mos e përthyesh. Një leckë pak e lagur. Një cohë, është cohë e ngrohtë. Dhe në këtë mënyrë domethënë aktualisht shoqëroheshim me librin. Mbaj mend që librat i kam marrë edhe poshtë astekut. Më kanë qortuar sepse libri nuk duhet të jetë në kontakt me frymorin e tjerë me radhë. Megjithatë, ajo që më ka frymëzuar ka qenë natyrisht edhe ecja ime domethënë me librin. Ka qenë një periudhë shumë ngarkuar ideologjike tjerë me radhë, por ne gjenim kohë dhe të studionim. Në thonjza, vidhnim një uri. Jam munduar të lexoj libra ndaluar. Mbaj mend për shembull që në këtë kohë, prindërit mi kanë inspiruar edhe për të përkthyer. Një nga lëndët që unë kam prafsuar shumë preferencë ka qenë gjuha angleze. Në gjimnaz kam preferuar dy lënd, letërsinë shqipe dhe gjuhën angleze. Ishte momenti që gjuha shqipe nuk jepej mësim si lënd shkollore në gjimnaz. Bëhet fjalë për vitin 89, 1989 dhe në vitin 1993, i përkas maturës 93. Dhe unë u fokusova tek letërsia. M'falni. Në këtë pikpamje i pjamerja në dyja krahët. Isha ende duke formësuar. Dhe gjithmonë kam parë vizionin dhe më duke rrugë shumë e largët. Nga një kanë qenë shumë i dekurajuar gjithë ta. Shumë i dekurajuar në kontekstin që nëse shihja shumë larg, më duke u dhe pambarimt. Kur do mbërrit destinacion? A mund të bëhem përkthyes i mirë? A mund të bëhem një mësues i mirë? A mund të bëhem një letrar i mirë? Janë këto dilemat e një krijuesi. Kanë qenë të tmerrshme gjithë ta. Ka qenë një rrugë aq e mundimshme, ngarkuar me gjembaç, mund të them, figurativisht po flas. Me firna, më duhet pasere dhe më thëmë figurativisht, po flasin gjithmonë, të notoja një det firnash, më duhet të një janë të iqja atë që quaj frika nga dhe mos besimit dhe i vetë vetës, dhe ma në tjetër të mund pushtoj atë që quaj inkurajim. Por, një thëni më ka inkuraj jashtëzakonisht. Mos u mundo kur, ti jesh i barabartë të tjerët. Ti duhet t'jesh vetë vetja. Kjo nuk ishte e drejtë për drejtë kështu e thënë, por inkurajimi që më jepte një kolegë. Në fakt po flas koleg në fushën e letërsisë. Në një farë mënyrë unë e quaj koleg. Një autor të brezit tim. Ose në këtë kontekst thoya, ky është një koleg i imi ose një bashkëqëruesi i imi, një i bashkëngjashëm i imi. Po fjala kolega tele kishte për mua një kuptim shumë të veçantë. Un jam në të njëjtën stad, në të njëjtin stad zhvillimi, në të njëjtën fushë betaje. Dhe ky që është miku im dhe nisesh nga fjala kamarad. Shok, mik. Ndikimet natyrisht kanë qenë dhe ruse. Me që jemi këtu tek leximet, juve, cila nga epokat letrare ju mrekullon më së shumti, duke ditur kemi një kohë letrare, kemi një kohë historike, por duke pasur parasysh këtu edhe shihet tuaja letrare, ç'ndodh sot me librin? Gjerta, mos më ngasmo të lutem se kjo është pikë nevralgjike për mua. Edhe për mua dhe natyrisht kjo është misioni i emisionit auto. Gjerta, unë jam i apasionuar pas asaj që quhet një ndjenjë pastër liriko-erotike. Synoj romantizmin. Në si tip jam romantik. Nuk mund të hedh poshtë epokat tëra mendimi, sistemi dhe zhvillimi. Një pyetje jo kaq të drejtë për drejtë. Kam bërë një debat të vogël duke thënë që kjo epokë postmoderne që ne jemi duke jetuar nuk i përgjigjet as pak asaj që quhet epoka e klasicizmit, romantizmit etj. Natyrisht, do epokë ka tiparet e veta. Normalisht edhe postmodernizmi do të ketë tiparet e veta. Natyrisht, për mua nuk është një epokë postmodernizmi. Pse? Nëse klasicizmi ka rregullat e veta, romantizmi ka rregullat e veta. Megjithatë, këto janë drejtime letrare. Natyrisht janë drejtime letrare. Jo epoka, drejtime letrare, të jemi më të saktë. Dakor, atëherë po përcaktojmë, po ngushtojmë pak fokusin. Në rregull. Unë do të doja të thosha që janë sistemet e konsoliduara tashmë, janë të mbyllura. Sot nëse donte të shkojmë si Lasgushi, nuk mund të shkojmë dot më si Lasgushi. Po e ngushtoj akoma më shumë sferë e bisedës sonë. Në tipik pamë do të thosha që sot me librin manipulohet. Sot me librin nuk jepet ajo që duhet konsideruar mesazh.
Sot nuk punohet sa duhet me librin. Sot për mua më e rëndësishme është një tablet, sot për mua më e rëndësishme është një ekran, i cili më dëmton dhe ekonomikisht, por dhe njëkohësisht dhe nga ana shëndetësore. Dhe unë kam zgjedhur që librat e mi të myken, ose le të themi të vetrohen, të zverdhen, të mos preken, disa janë shumë të rinj, sepse nuk preken kur. Ajo mund të jetë një kopertinë që vetëm ka nevojë ta fshish. Në shpik pamë duhet të dalë. Gjithsa unë mbaj mend që ne kemi lexuar shumë atko. Dhe jo më kote përmenda fatkeqësisht e fatmirësisht, po më mirë fatmirësisht, që nuk isha mundësi të isha shumë i dhënë pas telefonit celular, pas ati që quhet, le të themi, argumenti i zhvillimit teknologjik. Nuk jam kundër kësaj. Ka sjell shumë ndim. Po. Ndihemi që jemi të privilegjuar tashmë. Progres të madh në teknologji, në shkencë, në. Por në qoftë se unë marr një rast, do të pyesja një nxënës, cili është le të themi marka më e fundit e celularit, për gjën e kemë dorës. Nëse të pyesja diçka, të lutem, mund të më citosh një varg nga Pablo Neruda? Pablo Neruda. Më fal, po kush është ky zotëri? Ose të lutem, vim te Kadareja. Mundesh të më përmendësh titullin e një libri të shkrimtarit Ismail Kadare? Nuk po flas, nuk po përgjigjsoj, nuk atë krijoj stereotipe, nuk atë krijoj një far paniku etj me radhë. Por ndiem thellësisht i shqetësuar. Në masë të madhe. Rinia e sotme nuk lexon. Aktualisht, përpara se të vinja këtu Gerta, kemi bërë një bisedë me disa nxënës, i quajnë nxënës shumë të mirë. Pse? Ishin shumë të hetur për librin. Ata ishin në shkollën vjeçare të Pogradec, në shkollën vjeçare të Koligusha. Dhe dhamë mesazh shumë të fuqishëm, lidhur me librin. Ju lutem, i thëmë ne, mos shpenzoni shumë kohë me celularin tuaj. Për një farë kohë merrni masa që 20 minuta të shpenzoj me celularin, me që e dua shumë, por ju lutem, pjesën ditën mbushën me librin. Por dhe unë nuk jam kundër teknologjisë informative, sesa jam kundër mos menaxhimit të sakt të kohës që kemi. Nëse duhet të gjesh kohën për të lexuar, për t'i ndarë punën, atëherë unë them se është. Gjeta koka. Koka boll. Ky është problemi. Mjafton si menaxhojmë. Po më fal, marr pak mendimin. Do të dohet përmendja le të themi paralizëm të vogël. Ne zjarrin e kemi ndihmës apo jo? Ngrohemi, gatuhemi. Po nëse zjarri del jashtë kontrolli, është një problem me kohën. Shpesh kohën na kontrollon ne. Në fakt që ne duhet të jemi ata që duhet të kontrollojmë kohën. Dhe ka mundësi. Unë them që ne mund të krijojmë atë agjendën tonë të vogël. Mund të gjejmë cila është. Unë nuk besoj që duhet të krijuar domethënë ajo ideja që 3-5 që ka qenë atëherë është orari më i mirë për studiuar. Aktualisht ka njerëz që mund të lexojnë shumë natën. Disa mund të lexojnë shumë në mëngjes. Në tipik pamë them një kontakt me librin, një poezi. Ndoshta një tregim i shkurtër. Diçka, një artikull. Do të ishte mjaft, domethënë le të themi për një ditë. Dietreshta të një romani në ditë. Ndoshta. Një logo e një gazete thoshte që domethënë shfrytëzoje kohën, përdore atë për të zhvilluar. Drejt. Sa e përdorim ne shqiptarët për të zhvilluar kohën tonë? Unë do të shpjegoj një pyetje tjetër. Si e zhvillojmë kohën tonë shqiptarët? Sa dhe si, të dyja. Të dyja. Gjithashtu unë do thoja që personalisht kam rënë në kurth shumë herë. Rrjetet sociale më rëmbejnë shumë kohë. Natyrisht ka postime, pasione. Por edhe pasionin e konsideroj jo alat gjithmonë. Nëse ne të rriturit arrim të integrohemi në atë që quhet pasion, nuk besoj që një miri se unë në mosh ta konsideroj që ka pasion të tij. Është më tepër një çorientim i tij në këtë vorbull teknologjike. Nuk mund të jap një përgjigje shumë të saktë, të qartë e formulë. Por ndjehet ndjesoj që koha në Shqipëri ka boll, keq përdoret duke mos lexuar librin, duke mos ju përkushtuar vetes. Dhe mendoj që ka një ndikim shumë të madh subkultura. Subkultura. Për mua nuk është kulturë të mos vizitosh një librari. Për mua nuk është, falni, e udhës që prezantoj veshjen më të fundit. Nuk jam kundër modës. Nuk jam kundër modës ose le të themi markës më të fundit të celularit. Absolutisht jo. Por në qoftë se ulem një bisedë dhe dëgjoj thjesht hallet e përditshme ose filani ka kaq lek, filani ka bërë këtë gjë, ose e shikon po të mos studiosh edhe çan, e tjera me radhë, janë të tjera elemente subkulturës sonë. Ajo është kthyer tashmë domethënë në një sistem. Unë nuk besoj
Nuk besoj që shqiptarët në thelb duan të përqafojnë subkulturë. Problemi është intelektuali hesht, veçohet. Ka intelektual që janë shumë zërat fuqishëm. Personalisht një pak fajtor, prandaj thashë nuk mund të japim formulë. Thashë kam rënë në kursin teknologjik, por aq në atë që konsideroj si andi nga një letë vrasë më mirë me heshtje. Po e gjithmonë heshtja është flori. Më duhet të ngre dhe unë zari nga njërë. Apo ja? Në qofë se ju heshtni, nuk do t'ju mbaj mend, asë njeri për mendime tuaj atë fshekhta. Sakt. Dhe, sakt. Ku ledzon po e zin tuaj, si e vilni muzën nga natyra, si ju frimëzon kjo natyrë? Gjitha ju përmendëm pak më parë, epokat të ndryshme letrare. Unë u detajova dhe yra pak më tepër, ndoshta në atë rrugën e ngushtë. Dhe mora për shembull disa prej këtyre drejtimeve. Gjithashtu unë nuk dua të jem një lexues i cili të mbaj mend gjithçka. Prezë shpresoj të ketë diçka elitare në atë që lexoj. Fillimisht kam lexuar shumë. Është vlena fjala shumë e përlum. Gjithashtu sa vjen dhe po njeriu për zgjedh. Po për zgjedh edhe sepse nuk kemi gjithë kohën e botës në dispozicion sakt, të lexojmë gjithçka. Sakt. Më kujtohet diçka nga Eco. Eko ka qenë shumë i lirshëm në pikpamjet e shprehjes mendimeve të tij dhe e vlerësoj shumë. Eko ishte duke kaluar përmes një parku ku diku pranë po bëj një koncert i madh. Eko figurë e njohur semantik filozof. Po sakt natyrisht, po të sapo flisim po. Dhe me që njihet si një autor, si një semiotist e tjerë me radhë, ai shonte pyetjen. Disa gazet më pas kishte dalë të nesërmen, po zoti Eko pse nuk mori pjesë në koncert? Po zoti Eko është njeri. Ai ka rutinën e vet. Mund të shej lodhë duke kthyer nga puna në shtëpi me radhë. Ku dua të dhe ku rra. Në këtë përzgjedhje time nuk harroj që jam dhe një njeri me kushtimet e mia. Nuk harroj që jam një person i cili boll ka gëlltitur një ushqim i cili është gjysmë elitar, gjysmë jo elitar. Kam lexuar letërsi që nuk ia vlen të lexohet. Megjithatë them që nganjëherë është mirë që të ham dhe ushqim të prishur. Të ndihem mirë atë elmimin, intoksikimin brenda vetes, që të mos e prekim nesër. Ndihem shumë pesimist nganjëherë për këtë lloj leximi, sepse e shoh që gjithta unë dua një letërsi elitare, domethënë. E dua elitare letërsinë. Jo më kot kam përzitur Borgesin. Nuk do të përmenda emra autorësh të cilët janë të minë njohur, ndërkombëtarisht, po unë jam duke pasur dhe bibliotekën time. Nuk po i flak libra, nuk po i hedh. Është këtë ishte domethënë skandal. Po. Por i dhurojnë bibliotekë, i dhurojnë një miku. Shohin që një person, ta zemë është në atë stadi që kam qenë dikur. Atëri a dhurojnë këti këtë liber. Nuk dua të bëjt rekti. Meret të lutë, mos e i të rukë. Po mua nuk, më minu më në punë, do më të. Tani po përzijet dhe të sinë time. Dhe në raftin tim, tashme po përzijet shumë. Autorët e mitë preferuar. Borges, Camus, Kafka, këta dominojnë. Amos ose të tjerë. Okay. Kur lexon poezin tuaj, sheh në disa ndërtime fjalësh me ndikim lazgushian, të tilla si pullumbesh ëndra gjizjuar, që pa ndritur, avullonjës është, sykullotu zaveçuar, e të tjerë. Si keni marrëdhëniet me lazgushin, me të lirik të natyrës, që e shndëroi liçeri në mit? Gjerta, jam për detsar. Jo po gra detsar. Por a detsar? Por a detsar, puro, kur themi. Nuk e them me krenari. E themi mirë njohë e Perëndis. Sepse jam dhe me këtë parim që njëri nuk matet nga origjina e vet. Njëri matet nga intelekti, etj. Ka të tjera kritere. Por në këtë kontekst jam mirë njohës Perëndis. Sepse jam shumë pranë asaj që lazgushi flet. Ko më vonë kam arritur të kuptoj sistemin poetik të lazgushit. Në gjimnazi që ke vështirë, natyrisht. Ju e dini që ka qenë dhe ideologji e kohës, etj. Ne kemi qenë gjithmonë të kushtëzuar brenda kornizave, brenda strukturave. Ajo që dua të theksoj, banojnë atë lagjën e lazgushit dhe mitrushit. Ne krojmë të cilë njarë. Më josh gjithmonë ajo intriga që... Unë që e intriga lazgushiane. Ku gjithmonë vasha, ose, le themi, kroj, ose ajo që e folura në formën paksa poetiko, paksa dhe lektore, matë më rrugët sa nga ca, mora shoqezën për kra, e tjera me rapë. Pra, stili, gjua, e tjera me radhë, janë elementet cilët më ngasmojnë. Por, fillimisht kam qenë gjithmonë në atë që quhet, dhe këtu do të dalë pak sa një pikë që vrej sot.
Por si por i kthejmë atyre drejtimeve, dhe më shqetsojnë ato drejtimet. Sot ne duam të bëjmë një letërsi postmoderne. Pa nga të gjitha mishmashe tjera me radhë. Gjitha duhet profilizuar, duhet personalizuar aji që quhet stil i të shkruarit. Unë nuk jam për atë që sot e lasgushi mund të ringjallet nga vdekje. Përmes Andi Kostës. Andi nuk është lasgushi. Sistemi lasgushian është i mbyllur. Ai është sistem tashmë i mbyllur, i konsoliduar. Apo, ka letërsi moderne. Mund të uazoj diçka nga lasgushi. Por, Andi Kosta nuk është lasgush për adeci. Absolutisht jo. Absolutisht jo, nuk... Absolutisht. Nuk e kisha me të tendencë për të gjenë. Jo, absolutisht nuk është tendencioze për të juaj. Bile më vjen mirë që ne mund të flasim për të gjithë bashkë. Sepse bëj debatë her pasere. Andi Kosta shkruan si lasgushi. Gjerta shkruan si lasgushi. Mund të marrësh, mund të uazosh diçka. Fundja fundit dhe Eseninin, aji e ka uazuar ose cituar diku. Ose është inspiruar për ti. Ose Eminescun. Ose Eminescun e tjerë me radhë. Por ideja është që në pikpamje të asaj që unë quaj autenticitetin e një poeti. Unë jam duke u lëvruar, unë jam duke lëvruar, unë jam duke marrë diçka dhe jam duke dhënë diçka. Aktualisht mbushja ime nuk do të jetë si përfaqësore. Në qoftë se në mbush vetëm thjesht me disa sintagma të lasgushit, me një profil krijues si lasgush paradici, unë mbushem si përfaqësore, në mënyrë si përfaqësore. Unë dua të përjetoj mbushjen me qëllim që poezia të dalë si derdhje. Në rast se ti nuk e çfarë të derdhësh, ti nuk e qen kur i mbushur. Si shprazja e një shpirti. Po, gjithashtu më falet për ta mbyllur, mbas hapa edhe një pikë, ndoshta një parantezë gjatë. Po e mbyll këtu. Natyrisht që më ngasmon lasgush paradici. Por unë them që ka shumë faktor. Letërsia, ndikimi është një ran. Të mos harojmë që jetojmë një kohë teknologjike. Unë e quaj kohë me talt. Një kohë shumë e ftohtë. Kadenca lasgushiane ka qenë dominuese për mua. Tani kam shpëtuar nga kurthi lasgushit. Apo na ka ndikuar të gjithë? Natyrisht, por ama, tham, është ideologjia e kohës që ndikon te tillë. Unë isha e privuar të lexoja Freudin. Isha e privuar të lexoja Schopenhauerin. Isha e privuar të lexoja poetë si, le të themi, Baudelaire. Baudelaire tasem tjetër, nuk isha i lejuar për anakonizave. Bile mbaj mend që në vitet 30 në Mosgaboj ka qenë një lëndë filozofie në Mosgaboj dhe atje ne kemi marrë diçka shumë surprizore për Freudin. Ne ishim të etur për njëri. E tjera me radhë. Ndërkohë që shohim që tek lasgushi ka ndikim edhe psikoanaliza, edhe psikologjia e tjera me radhë. Jan shumë faktor. Kurthi i lasgushit na ka kapur të gjithëve çargu, por i lumur është ai që lasgushin e respekton dhe nderon si poet, vërtet poet, por nuk bie në kurthin e një poeti tjetër. Unë do të jem vetvetja. Nuk jam i përsosur. Prandaj edhe më parë kur në poshtë, po flisim për emisionin autor me që po diskutonim. Dhe më thanë, poeti, i thash, nuk po përqenë titujt. Vete nuk e quaj as poet, më përqenë të bërë me fotografi, por nuk jam as fotograf, jam pasionant. Dhe kam një sentencë time për të shkruarin. Të shkruarit ky brejtës. Po të brejti, do të shkruash. E, keni gjithashtu edhe mjaft poezi kushtuar dashurisë, madje ajo ju tretet si një fjallë, që në titullin e librit. Ku mu tretet si një fjallë? Po, ju thoni, Zoti që të ka bërë, por si një peri, tek të shoh të tërën, tretem si qiri. Kështu të bënda shuria? Gjerta, a i ka qenë i prijetim i moshës si njom. Është libri parë, ku bo tretem si një fjoll. Ekziston të si kur se thamë, kadenca lasgushiane, ndinja digin më fort në moshë të njom. Dhe shpesher ne nuk kemi ata që e kontrolojnë ndinjen. Unë besoj që libri parë ka nevojë për shumë rishikim. Por në qoftë se e marr me syt asaj kohe, them nuk ka nevojë për rishikim. Pse? Po është shumë i pastër atë që shpreha. Isha shumë i çiltër. Më falni. Tashmë do t'i rikthesha për shumë rishikime, revisions. Pse? E shumë e tjetër sy. Por më gjatë prandaj them që disa gjëra duhet t'i stivosim dhe i përkasin kohës. Gjithashtu nuk jam duke shmangur pyetjes. Absolutisht jo. Për dashurinë që shem një burr, prapë lasgushi, me që isha në atë kadencë lasgushiane. Kështu më bën dashuria. Për dashurinë, o Zot, që shem një burr. Ju keni përkthyer edhe poezi të klasikëve nga gjuha angleze. Është e vështirë të përkthesh? Gjithashtu jemi dhe miq në Facebook. Dhe kur marr një miratim, unë nuk po e quaj like ose like. Nga një nuk po pëlqen. Gjithashtu sepse nga një vërej që miqtë e mi nuk e lexojnë deri në fund poezinë, po jam i mirë që ju e lexoni. Patjetër. Nuk diskutohet aty. Atëherë po, dhe pres një sugjerim, një mendim kritik. Ti mund ta kesh përkthyer ndoshta më parë atë poezi. Ose ndoshta merr një ide që mund të krijosh një poezi tjetër me radhë. Gjithashtu, ajo që
përjetoj. Ka përkthime që dalin natyrshëm. Këto kohë kam qenë marmën e rudën, për të rikthyer përsëri, kështu të bën dashuria apo jo. Por tani e përjetoj si në rudë dashurinë. Jo si nuk dua të flas me derogativa, po e kam pas pëlqyer shumë Pushkinin. Aha. Nuk më tërheq ajo kadenca pushkiniane më. Pse? Më pëlqen shumë Lermontovi tashmë. Pra, me rritjen time, filozofinë time, ja përshtas asaj që quhet mosh, ndikim, psikologji, rrethan, natyrisht ndikim. Në këtë pikë pa ndonjë të shpresha që është e vështirë dhe nuk është e vështirë. Më duhet që për një fjalë, të mendohem, më duhet të bëj një shqiptim të saktuar. Më duhet që sintagmat e tërë të përshtasin gjuhën shqipe. Nganjëherë kam dështuar. Pse? Po nuk mund të jem gjithmonë besnik me originalin. Mot a mot, word by word, literally speaking. Pra, fjalë për fjalë. Po. Nuk mundem. Gjuha është gjuhë. Natyrisht ka një idiom. Të zem, when in Rome, do as Romans do. Kur të shkosh në Rom, bëj siç bëjnë romakët ose sillu si të tjerët. Ne mund ta përshtasim sipas vendit dhe kuvendi. Pse të mos përdor të dytën unë? Por të jenë besnik origjinali. Të dyja përdoren, ëh. Por mundohemi kohësisht edhe të mos shqiptoj diçka. Pse? Ndoshta mund të bëj diçka nga kuptimi i origjinalit. Ky është mundimi im, mes shqiptimit dhe literalizmit ose të përkthyerit fjalë për fjalë. Nuk atë jam literal. Asnjë shqiptonjës shumë i mirë. Ky raport është shumë i vështirë për të kontrolluar. Nuk për momentin nuk po më vjen në mend diçka nga Neruda, por pata një moment, nuk po më vjen në mend sintagma ose fjalia që do të përshtasja nga Neruda. Por ishte diçka e tillë, pak a shumë. Jo tamam. Jo tamam kjo që duhet të shpreh, po diçka e përafërt. Flisë për dashurinë dhe tregonte që unë do të jem se ta stacionet e zbrazët të trenit. Kaq ishte në anglisht. Mundesh të shtoj. Stacionet Bosch, pa pasagjer. Gjithë ta më rregulloi kadencën, më rregulloi ritmin, më rregulloi dhe rimën. Dhe dha një far ritmi fjalisë, edhe poezisë. Po gjëra gjitha Gjerta, po e përdor enkas me dialekt. Jo derisa e gjeta, po gjëra gjeta. Jam i natosur shumë me atë poezi, me atë varg. Ka pasur rase të tjera. Megjithatë, për mua përkthimi është art i vështirë. Bile është një art më i vështirë se poezia. Pse? Mund të ri pa bërë poezi qoftë një vit. Vjen natyrshëm, është një muzë. Dhe nuk jam unë që vendos për poezinë time. Është kritika, është lexuesi. Ama për përkthimin, për përkthimin jam unë përgjegjës direkt. Në këtë pikë pamë ndiem më sfiduar, më përgjegjës sa i takon përkthimit. Jo i papërgjegjshëm sa i takon poezisë. Por ama, thonë sa figurativisht duke folur, një poet është i papërgjegjshëm ose pa marr titull, një person i cili shprehet me anë të shkruarit. Ai ka një farë, më thonjë sa, papërgjeshmërie, po ka muzë. Është muza që të rejqë. Në të pikë pamje e thejmë që këj person, arin të jetë vetë vetja. Në përkëthim, të lutëm, është mendimi dikuj tjetër, i përquar një gjuhë tjetër, mund të jetë mendim filozofik, liriko-romantik, e tjera me radhë, si pas lojtë poezis. Por, aty ka më shumë përgjegjësi. Tjetër gjë, më duhet nga njerë që të hajë me veten. Mbyll kompjuterin, i natosur. Ngrihem për jashtë, pin cigare. Nuk më del fjala. Kthehem përsëri, hap kompjuterin. Hap fjalorin. Nuk diskutohet fjalori. Nuk e gjej fjalën, e mbyll kompjuterin, ri disa ditë pa e përkthyer fare. Më ritem. Gjeta është, më fal për tonin. Po kështu veproj, realisht. Jam duke si thoshin skenuar momentin tim. Duke rijetuar atë moment. Po, në këtë moment që jemi duke folur bashkë, po rijetoj momentin tim. I natosur dhe në kulm. Po të kisha një kamerë të fshehtë, më mirë, nuk është se kam përdor fjalë të rënda, fyese, por e kam përdor të fjalë. No. Dhe në fund t'ja keni dalë. Gjerta, më mirë të mësa kësha dalë. Nuk ja vlen të mundime së lodhje, por më vonë kur shikon frutin. Si të ashtë, për momentin bëhesh pishman, më mirë zdua të kështë e dalë fare. Të mos kështë dalë kjo fëpajzi fare, dhe më të në dritë. Por ama, mos harojmë. Dhembit e lindjes, harojnë momenti që nëna me nëndorë fëmijin. Pra, dhe në momenti që fëmija lindë, unë them, më mi mësë që dalë në dritë, një jetë. Por, kërë e marë fëmijin ti më këra, ose, flasim figurativisht, ose si një baba në këtë rast, e marë e ledatoj, them, andi, ja vlejti.
Ja vliti. Kështu që herës tjetër mund do të jesh më i përmbajtur me poezinë. Miqit. Fund e fundit nuk shëtën që ti nëse nuk e gjen këtë poezi, mund të rifesh më vonë. Sti ose diku. Dhe më kanë dhënë gabim që kanë bërë Gerta. Hëllë për të finë poezitën e Rudës. Më ndodhi pikërisht ky. Kjo, si thua, mëri ose mëritje me poezinë, me përkthimin. Gerta unë pata përkthyer dy vargjet e para në një mënyrë që më duk shumë e veçantë për jetën time. Nuk e kisha lexuar diku. Dhe më duk ngjitje. Gerta, unë e prisha atë poezi. Nuk e kam më. Dhe sot po lëngoj të rikthehem atë momenti që nuk kam më shumë se një javë dhe nuk po e gjej dot fjalët. Kjo është një pamendsi në këtë rast. Ju keni edhe një pasion tjetër, fotografinë. Por si është ta përjetosh çartin në celuloid? Është vështirë të gjesh objektivin e duhur? Gjithta. Është drita, hija, ndriçimi, nuk e di. Do shta është më lehtë apo më vështirë se të bësh poezi? Për parë se të këthejmë të fotografia, Gjithta. Libri parë që e i, ku më të rëtë si një fjollë, dhe ishte më tepër, si thamë, një epoke imje që tash po mbyllë. Më pas, Rita Rodhi me ato të sajat, unë gjora librin e dytë që quaj, që titulloj më falni, me zritijes. Nëse shojmë të dy librat, për dalë fotografia, sepse dritija është, se tu ashtë ajo që e quaj teknika ime preferuar në fotografi. Me gjitha të, me zritijes ka një tjetër fokus, dhe fokusi është aktualisht më tepër filozofik, më tepër në ato që quajt e jashtë lishmja. Që na në kuptoj. Në poezi, ne aktualisht mund të konzorojme dhe t'i ashtë liqshëm. Në qëfar në kuptoj me t'i gjemë? Ne nuk i përkasim kësaj bote. Në që se t'i shkruan. Ti nuk i e kësaj bote. Ti meri inspirin dhe ku t'itër. Ti nuk i e vetesate. Ti nuk i e një publiku të saktuar. Ti ke një audiencë të saktuar. Por, unë dhe të thoja, nëse për zgjith, audiencën të ndë t'i takon asaj. Dhe, synimet e mija nuk ishin me populistës të ekilibri parë. U mundova të kryoj një stil elitar të shkruarit. Nuk them që s'ka pasur ndikime. Por, isha dhe mi i pjekur në mosh. Shumë gjera ndodhen. Personale, jo personale. Ndikime dhe shtysa nga gjitha anët. Dhe i libra është më tepër si një kanëvej i për i shikim. Nuk jam dakord për shumë konceptet tashme. Që mund të kem shprejnë atë libra. Por, letit në katin e dytë. Ose i si vosu në dollapin, në rethemi sirtan e dytë, një dollap. Mund të rikthej më vonë, mund të marrë koncepte, mund të i përpunoj. Tjetër gjë, si histori, nuk dua që ky libër të rishkruhet në atë formë, si kurse libri parë. Botë kuptimi im ka qenë në këtë kohë më tepër i fokusuar në të shkruarit. Pse them botë kuptimi im ka qenë i fokusuar në të shkruarit? Isha brumosur me idejnë që poezia është mjeti mi mirë shpresë. Dhe kjo u këthyrë më të kuptim. Nuk me ndoja kur të fillojt fotografoja. Nuk me ndoja kur të me një penel. E vetë një gjë që mbusht e botën time, me dritë, me jetë, me artë, ishte poezia. Dhe u këthyrë më të kuptim. Unë, si të duash, fillojt të prijetoja të këndvështrimin tim si një shkrues. Në vitin, le themi, 2013, diçka personale më shtyu të marrë një aparat, jo aparat, po një aparat celular, po quaj, jo fotografik, dhe Samsung, daloheshim për atë që quhet shkrepje të mira, shkrepjen e mirë ose të imazhit, ose le të themi, dalohej si një telefon i cili kamerën e kishte shumë funksionale, dhe fotot që shkrepeshin ishin shumë të mira. Nuk po flasim në krahasim me një aparat profesional. Patjetër. Fotografik, natyrisht jo. Të mos harojmë gjatë asaj kohe që brenda meje rinte ndrydhur një muzë, poezia. E kam ndrydhur, e kam ndrydhur, e kam shtrydhur. Ishin të dyja gjërat. Por ama, vonë kuptova që fotografia ishte për mua një krah tjetër. Uçkat, fortesat, zgalimi, mjelma, kalmi, kriveci, po i kthehen përsëri të vjetrës. Nuk jam vetëm tek Lazgush, por Adici. Ato kanë qenë pjesë jetësore e jona. Një peshkatar, për i peshkatar që i sheh për ditë. Nuk është një sensacion të shoj një mil me cila shpin kralë, për shumë. Ose nuk është sensacion të shoj krivecin. A i di dhe kohën kur del kriveci. Por, për mua që në moshtë të re, ose në moshtë të njëmë,
Shikohet tek turizmi i vjetër për shembull, se si rezatonte rrezja përmes plepave dhe më pas përplasje në liqen, ose se si binte dhe shpërbej në rrath. Binte pak a shumë ajo, si thua, dalga në brek, se si përthyej ajo vala, diçka lirike. Të gjitha këto impresione më ishin ngulitur thellë në vetvete. Aty kuptova diçka. Nuk mjafto ka vetëm verbi. Ky bot kuptim për sa një të plasaritur. Të mos harojmë që diçka personale më shtyu të ndaj mërzitjen time me liqerin. Liqeni, thosha. Do t'i thras liqeri. Nuk e kam pagëzuar unë. Ashtu është pagëzuar. Por në vetën time e ri pagëzoj brenda vetes liqer. Fillova të bëjsa shkrepje dhe bluja e liqenit, një ato që quhen uçkat, e themi ura e vjetër me drugë shtenjë që më intrigoi dhe kjo që duri gështenjë sa më tepër të rinë ujë, aq më shumë forcohet. Me vite të tëra. Atë çfarë ndodhi? Fillova të fotografoj, filloi të ndriçej ngjyra. Të mos harroj ndikimin që u thash mes dritjes. Filloi të nxjerr foto bardhëzi. Natyrisht më ka pëlqyer dokumentarët, historia, filmat e vjetër, po më shumë fotografi e vjetër. Dhe filloi gradualisht, slowly but surely, ngadalë por me hapa të sigurt, unë isha duke ecur deri kësaj rruge. Prim farë kohë mendova që fotografia, pse të gënjej, mund ta zvendësonte deri diku poezinë. Gjithsesi jam gabuar. Vonë kam kuptuar që fotografia ime i shërben poezisë ime. Gjithmonë atë që quhet aftësia ime sa mund t'i mujan të shprej diçka me anë të shkruarit. Fotografinë unë e konsideroj si një, pse të them, patëricë. Ose si thua, një kran ndihmës dhe ato imazhe që unë dua të përftoj në poezi. E di që unë isha të gjallë atje. Mund të tingëllonte shumë poetike për shembull. Krau i thyer një mjellme, ose mjellme e them enkas. Mjellme ose mjellme, s'ka rëndsi. Ose le të themi zëri vetmuar i një shpesi. Unë kam filmuar dhe me video. Edhe me fotografi e kam marrë klithmën e vetmuar të një shpesi. Ajo ekziston. Pra sa poezi, aq edhe jetësore. Ose një shqiponjë ratisur fluturon në maltë fat, ose në liqen hesh një lopat. Në liqer hesh një lopat. Realisht kam fotografuar një lopat, e cila është në gjendje qetësie, pra një barke. Natyrisht ka një sfond paksa abstrakt ose le të themi sfond ndoshta në peizazhin përkatës. Kuptova që poezia ose le të themi fotografia mpre figurën e poezisë. Për shumë persona që nuk kanë mundësinë mirë të banojnë po gradec. Mund të themi nga Tirana, Elbasan, ndoshta edhe Korça. Ju nuk jeni pjesë e përditshme atë realitet që unë shikoj për ditë. Unë mezi ngrihem. Mezi presë ngrihem të shkoj pranë liqerit. Të fotografoj. Gjendje të ndryshme, gjendje të liqenit. Brenda një ore, jo më larg, po dije në mos gaboj, un kam parë 3-4 pamje dhe kam nxjerrë në Facebook të liqerit, ngjyra. Ose pjesa këtë isha gjitha purpur, gri. Ndërsa pjesa këtë më tani ishte e hapur. Ishte një ekran i hapur. Aty kam kuptuar që qielli mund të jetë një ekran i hapur. Pa e kam dëshmuar me shtemi. Por ama, nëse ne vetëm e shkruajmë, kjo del më tepër poetike, por pak sa e that. Por nëse e bashkëngjit atë që quhet filmim ose foto, asa quhet poezi. Në këtë pikë kam i them që fotografinë konsideroj aleate. Nuk dua të ul vlerën e fotografisë, natyrisht. Por personalisht them, për mua poezia vjen e para dhe fotografia vjen si nourishment ose furnizim i brendshëm. Është si burimi në ndeshëm ujë. Edhe gjithmonë ushqet ajo që quhet, si thua, poezia, që është një basen i madh me ujë të pastër. Po një nga këto burimet e ndeshme është fotografia. Pastërtia e poezisë është në vetvete, natyrisht. Emër që jemi dhe kjo poezia kështu e pastër, okay, e bukur. E ju rëfeni plotësisht në poezi tuaj apo e ruani një pjesë të fshehtë? Kemi fundi-fundit brenda vetes një skuq të errët që nuk duam ta marr vesh njerëj. Mirë, po poeti duhet të jetë edhe pak i krisur në thonjza nganjëherë. Gjithë tan pal. Më ka pëlqyer shumë hermetizmi në tritë e mi. Megjithse tek libri i parë falni. Un kam pasur për bazë atë që quhet ndjenja liriko erotike ime. Jam rrëfyer.
në shumë rase jam vetë rëfyer. Por më vonë në poezi, tek libri i dytë Mes Dritijës, kam kaluar atë fazë që quhet faza e hermetizmit. Shumë poezitë mia janë hermetike. Një mbyllje në vetvete ose një izolim në pikpamjet e asaj që quhet rrëfim. Më tingëllonte naive që unë të filloja të vetërfesha. Vetë e parë numri një Jezus vendosua për të që quhet ai ose ajo. Theli pa kryer fjalë. Dhe në një farë mënyrë mendoja që gjithçka duhet të më falni nën kuptoj. Duke menduar atë që u thashë parë që duhet të zgjidhja një audiencë të jetë elitare. Rash pa dashur një kurth tjetër. Jo që poezi, më falni, hermetike, përmban një mesazh të fuqishëm për atë që breton, ose ndjesi. Luajmë ndjesi, natyrisht. Po jo që ndjesi hermetike, është një ndjesi e cila është qoftë elitare, qoftë pranueshme nga audiencë e cila e çmon librin. Dhe çmon poezinë në mënyrë të veçantë. Tashmë jam në mes. Dhe në qofë se keni vënë re, kam kaluar në mes të një poezi lirike dhe një poezi e cila është pak sa hermetike. Ka momente për shkakun që nuk dua të rrëfehem. Ka momente që dua të rrëfehem. Të gjitha këto i këndroj gjendje ose ndjesi në varësi të ose njëra tjetërës, ose të ati momenti. Dihet kënaqësia e vlerësimit artistik të një krijuesi. Ju vetëm së fundmi jeni vlerësuar nga Universum Akademi dhe për poezinë tuaj, por edhe në bërjen e fotografive tuaja. Si është të vlerësohesh dhe sa ju motivon, po nga ana tjetër edhe sa ju obligon një vlerësim? Gjithashtu përpara se të përgjigjem kësaj pyetje, kam diçka për Korçë. Korçën e keni marrë në Korçë nga Universum Akademi. Pikërisht, kjo ishte një parantezë. Mbaj mend që në vitin 92, 1992, të mendimin tonë në bisedë shpeshherë nuk dua ta kaloj në atë që quhet rrafshi i lartë të folurit ose standardi i lartë, sepse dua të flasim me miq. Ti diçka edhe e kuptueshme. Prandaj është për vitin 92. Dhe theksoj, në vitin 92, për mua ka qenë një moment shumë i veçantë. Kam qenë i ftuar në atë që quhej eventi i prezantimit të talenteve të reja. Jam prezantuar me poezi, kam pasur rastin e mirë të dëgjoj drejt për drejt në bisedë dhe në një situash komunikim të hapur me skrijuesve, zotin Detora Golli. Njëkohësisht kam pasur mundësi të takoj krijues të ndryshëm. Aty për mua ka qenë një befasi, Irta. Një krijues mund të marrë të lexojë diçka nga një krijues tjetër. Një poezi ndryshe. Atëherë unë isha më shumë pas varur me rim. Por në atë kohë filloi edhe një poezi avantgard, e cila sillte një art ndryshe. Post socrealizëm. Jashtë kornizave. Ishte shumë e mirë kjo gjetje. Nga natyra natyrisht. E vështirë ishte për mua për të përballur me ta. Unë vjen nga një sistem tashmë kristalizuar, i formësuar, ju thash unë isha në socrealizëm, vazhdova në socrealizëm. Në vitin 90 përjetuam ndryshimet e mëdha dhe kjo ishte një eksperiencë që për mua foli shumë. Unë fillova të kuptoj. Aty pata zbules, po e quaj, autenticiteti i një poeti. Ti nuk mund të jesh dikush tjetër. Ose krijo fizionomin tënde, ose largo për utës. Ti nuk mund t'jesh dikush tjetër. Ti nuk mund t'bësh përgjatur, fundi e fundit. Ti nuk mund t'jesh në qoftë se ti nuk je vetvetja. Atëherë nuk ja vlen ti jesh diku tjetër. Dikur do ta heqin atë petkë. Do ngjeri zbuluar, si tek fabula, e famshme. Arsyeja e dytë që e dua Korçën, në mos gaboj ka qenë, kam qenë në klasë 8, mos gaboj, Gerta, kam marrë një çmim për poezinë erotike më të mirë. Poezia quaj Zjarmi. Sërish keni marrë në Korçë, dhe çmimet janë dhënë në mos gaboj tek shkolla Raqi Qirinxhi. Një miku im poet, zoti Dimitri Pojanaku, vjen dhe tre çmimin në emrin tim, sepse nuk pata mundësi të vi, ka qenë e diel, e mbajment. Dhe ai, bile ka qenë një, sot nuk mund të quhet, si të thua Gerta, shumë, 2000 lekë të reja.
20.000 lekë të vitra. Çmimin e mbajmë edhe sot, kanë qenë të futur në zart me shumë etik. Çmimi i parë i jepet poezisë zjarmi të poetit të ri përgatitësar Andi Costa. Në zarf ishte edhe pagesa për 2.000 lekësh, shumë korrekt. Thomas Elioti ka thënë, të njëjet historia e letërsisë së shkruar, me qëllim që të krijohet letërsia e sotme. E kemi ne një truath të mirë në edukimin me njohuritë e duhura për letërsinë e shkruar, qoftë edhe folklorike. Gerta, kam përsëri kam bërë një diskutim, një debat me disa miqtë e mi. Shumë të pasionuar pas artit. Po, vazhdojnë debatohen. Debatohen nga çështje e debatueshme. Po. Gerta, unë duke krijuar një paralelizëm të vogël, do të kthej vëmendjen tonë tek një debat që është bërë së fundi me kinematografinë shqiptare. Më kuptoni, lutem paralelizmin tim. Me dhimbje kam dëshmuar që persona të ndryshme janë shprehur ç'na duhet ne më kinematografia shqiptare. Tashmë shkoa moderne, ato kanë qenë ideologjizuar etj. Me radhë. Unë mendoj që sikurse folat për librat e mi. Sipas kohës, gjithçka ka qenë stilizuar, kristalizuar, krijuar etj. Me radhë. Ne kemi një shtrat të mirë folklorik, besoj. Dhe është bërë punë shumë e mirë me folklorin. Mbajmë profesorët e mi vinin në përfshatat më të thella, që mtonin fjallën, verbin, fjallën e urtë, poezin, ka një shtratë të mirë. Gjerëta këtu, të këtë, kjo që duhet të deklaroj tashme, kam pak vështirësi në këtë deklarim që duhet të bëjmë. Unë nuk jam pro letërsisë socrealiste dhe nuk jam kundër letërsisë socrealiste. Pse? Pra nuk jam as pro as kundër. Çdo epokë mban vlerat e veta. Ti në qëse dëshiron të bëhesh një puritan, në thonjza, pak se ironike nga nëjme kjo. I që shtresën e mikut. I ti di që buka zë mëk, i që shtresën e mikut dhe shio atë që ngilet. Nëse dëshiron të ashë atë bukë. Këtu ndodhe më të pikë pamje. Shtrat ka. Kemi gogja veprat për këthyre. Jam rekulluar për shembull nga përkthimi i Sotir Sacit dhe i Lazgush Pradecit të veprën ndëshkime të Viktor Hugoit. Pse të mos rekomandohet kjo vepër? Po marr një shembull. Pse të mos i inkurajojmë përkthimet e Mitrushit, të Lazgushit e tjera me radh? Pse të mos promovohet, dhe kam shumë për zemër, poezia e Fatos Arapit? Po e shumë i mirë. Në këtë kontekst do të thoja që ne kemi shtrat. Ka element. Ka eksagjerime. Por njeriu i cili dëshiron të përzgjedh dhe do të doj të përzgjedh, ai do të di të përzgjedh. Pra, në qoftë se unë dëshiroj, nëse dua, do të di. Në anglisht ka një shprehje, where there is a will, okay, there is a way out. Ku ka vullnet e dëshirë, ka rrugë zgjidhje. Për mua, ajo që mungon në këtë kohë, dhe përsi për e sjell pre fillimit atë argumentin e sa po diskutojmë tashmë, dhe kemi diskutuar dhe pak më parë në bisedë, mungon ajo që quhet vullneti i mirë. Gjerta, po të bëj një pyetje, më fal, ju do të bëni pyetjet. Gjerta. Jo, nuk ka qenë, po flasim me smish. Po. I bëj pyetjen vetes. Është retorike, në fakt, po i bëj edhe ju pyetje. Si mendoni ju? Bini dakord me mua kur them që nuk jam i sigurt nëse ka kritik Mirfield? A ka kritik të Mirfield sot? Është një prej... Mund tjetë 1-2-0 apo? Është një prej pikave që unë gati-gati e diskutoj në çdo emision me autor të ndryshëm, sepse është edhe një prej mungesave reale të letërsisë shqiptare sot. Qartë. Koha që kemi kaluar nuk na ka lënë të kemi pasur një kritik mirëfilli. Jemi mjaftuar me parathënjet e librave të bërë nga përkthyes, nga studiues, nga njerëz, ose edhe nga autor, nga njerëz me të vërtet, njerëz të artit dhe të kulturës, por sot kjo mungon. Kështu që un jam një çik, nuk e di, letërsia ka misionin e saj të madh të bëj seleksionimin. Sakt. Nuk e di dhe për sa kohë duhet që ta bëj këtë seleksionim, por di që mungesa e kritikës, numri madh i botimeve të sotme është një lloj kaosi në letërsinë shqiptare. Sakt. Gjerta, pa kaluar më tej. Nuk duke se fola shumë, sepse... Ju i falenderoj, jo, unë pa ka shumë gjenjë farë mbështetje në këtë që ju thoni.
Do shta mund t'i tem tjetër bisede, por me qënë se u zjatën pak, për të rikëthuje përsejt e Korça, pak a shumë kështë e bëtë kuptime që ne bashkëndajmë. Ju tha si ndihesh, ndihesh i vlerësuar, Gjerta, një farmërë nuk ndihemi vlerësuar, pa vërsi shmimeve. Pse? Sepse nuk duhet të më kthej qëllimin vetë vete, Gjerta. Nuk e zhëndëron megaloman. Nuk dua që në qofë se kjo varkë kënaq një audiencë saktuar, unë të stilizohem, kategorizohem, të kornizohem, se pas këti stili. Nuk jam një person që duhet të konformohem. Jam non-konformist. Unë kam stilin tim të shkruarit. E bukur dhe kjo. Më tepër më ka pëlqyer një pikpamje, një konkurs poetik në Malë të Zi, e arova titullin, më falësh, kishte një, më falë, e kujtova, Ania. Ania ishte tema e... Po. Këti festivali poetik, me poezi. Unë nuk fitova shmim. E më të fundit. Më të fundit. Unë nuk fitova shmim. Por ama, ajo që përstova... Poezi së Ulqinit, po. Ishte pjesëmarrje para. Për mua, pjesëmarrja është gjithmonë shumë e rëndësishme. Kemi qenë bashkë pjesëmarrës. Sakt. Dhe, pavarësisht saj, ndjej respekt për organizimin që bë. Dhe njëkohësisht, e di që nesër do të krijohet një antologji, ku dhe unë do të jem pjesë e saj antologjie. Pavarësisht që nuk mora çmim. Nga anë tjetër, natyrisht, për të treguar me këmbë në tokë, është një vlerësim. Për mua, çdo çmim është një gur kilometrik, që do të thotë, vlerësohet nga një audiencë saktuar, unë konsideroj elitare, ajo që quhet progresi yt. Dhe është një farë mënyre, në thonjza, një kontrol nga ministria, aktualisht e kontroluar dhe në detaje. Dhe në këtë mënyrë, ti del një person i cili është i miratuar plotësisht. Çmimi i dytë ka qenë në fotografi. Unë habita se si këto të dyja tashmë po shkojnë me njëra tjetrën, nuk po mëriten dot. Nuk po zihen dot, Gjerta. Ishte çmimi i tretë në atë që quhej ekspozita ikonografi moderne. E para për mua e rëndësishme ishte shumë pjesëmarrja. Këtu më ka ndihmuar teknologjia, flasapur. Një mikesh, zonja Nadira Buzo, më propozon, duke më thënë, pash një foto shumë të bukur tënde, dhe më propozon këtë idenë e pjesëmarrjes në një ekspozitë mbarkombëtare, që organizohet çdo vit. Është gjithmonë në sensi pozitiv të pjesëmarrjes, pa premtuar për çmime tjera më radh. Duke vënë re dashamirësinë e saj. Thash, për disa nuk u bë një premtim për çmim. Dhe asnjëherë nuk i premtohet kur ti të thuhet, e ja dhe merr pjesë në një ekspozitë ose një festival poezie. Pse të mos shkoj të provoj? Po dhe në mos marrë çaj një çmim. Rëndësi ka që Andi, në këtë fushë të re që ti duke lëvruar. Ti do ndihesh vetvetja. Po. Aktualisht shpreu kush je. Shpreu disi ndryshe. Jo vetëm me anë të stilolapsit, më pëlqen, jo ta stilës, nuk e dua. Stilolapsit ose lapsit dhe me anë të aparatit. Në këtë pikpamje them që ndihem i vlerësuar, por nëse u shqek të ndjesin që të marrë çmim, këtë nuk e dua. Shëndrojmë në megaloman. Po, shëndrojmë një imazh shumë të lik të vetë vetes. I lik në shpirt, sepse unë sfidoj të mirën brenda meje. Dhe një imazh shumë i shëmtuar i vetë vetes. Unë do këthejmë një andi miniatur. Andi mund t'i standarti këtu, besoj është një koncept i njërë. Unë do shëndrojmë në imazhin e ti. Unë jam plagjatur e vetë vetes. Pse? Se shkoj si çdo Gjerta. Kornizojmë që të marrë një çmim. E urrej gjithë. Jam non-konformist. Dhe është shumë e mirë. No mercy. S'ka më shumë të pikë. Po, pa tjetër. Keni plane, ose aktualisht çfarë keni nduar? Gjerta, jam aktualisht e qëroditur. Në thonjza, që nuk kupton. Jam shumë i shpërndarë në shumë gjera. Së pari duhet të ambyllë mirë vitin shkollorë. Bashkëndajmë atë që quhet patjetër, atë e kemi objektiv, po. Natyrisht është objektiv shumë i mirë. Së dy jam duke punuar me disa libra me poezi njëkohësisht. Redaktori im Neli Naço është shumë i sert. Përshëndesim profesorin. Gje rast dhe njëkohësisht ta përshëndes, ti them faleminderit për gjithçka. Harova të përmend dy detaje. Ai që ka latuar vargun tim dhe fotografinë time ka qenë zoti Neli Naço. Inkurajimi i tij së fundmi, flas, sa i takon librit mes dritjes dhe sipërmarrjes për fotografinë, kanë qenë nën kujdesin dhe inkurajimin e zotit Neli Naço. Tashmë dhe redaktori i librave të mi. Jam pra duke përgatitur disa libra me poezi. Kam ndërmend një cikël me përkthime. Me përkthime nga Neruda, Jacques Prévert, që i kam të preferuar të mi. Mes tyre është dhe Burnsi.
Një romantik midi simbolistëve? Por edhe 0 pound. Kështu që aktualisht më duhet të përzgjedh shumë mirë ose dy vëllime, sepse është pikërisht kjo që thatë ju. Megjithë elementi simbolik gjendet tek natyrisht, por ama, ajo që ju thoni dhe ju kapët pikërisht thelbin. Andi, dy vëllime me përkthime romantike simboliste apo nuk e di. Jam duke përpjekur, prandaj thash jam i çorientuar. Çorientimi i tretë më vjen nga ekspozita me fotografi. Gjerta kur ke shumë fëmijë, nuk di ku t'ja prishësh, ku t'ja ndreqësh. Megjithatë, ju si nën më kuptoni, unë nuk mund të quajem. Një nën e mirë e di çdo fëmijë e saj. Ju, ndërsa unë jam i gjinisë mashkull, nuk mundem kurrë ta imagjinoj gjë të tillë. Unë, nëse do isha i martuar, do kisha familjen time, do bëja kontributin tim si bashkëshort, si baba. Gjerta, megjithatë, është një sipërmarrje kaq e vështirë. Po unë dua të mbaj jo 2, po 200 kungu i një sjetu. Natyrisht me ndim, me inkurajim e tjera me rap. Sepse aktualisht, të gjitha projektet po vend drejt finalizimit. Dhe them që në qofse për një javë mund të hap një ekspozit. Atëre pse të mos publikoj edhe një vëllim poetik ose dy vëllim poetike, le të themi pas një muaj. Në këtë kontekst mund të mbaj 2 kungu, se 200 kungu i një sjetu. Por, çmoj. Gjerta, ajo që tham, unë kam rënë në kurthin e të qenurit të përdor nga koha dhe teknologjia. Dua të shkëputem pak nga vetja kërta. Nuk jam unë kë. E kupton simbolizmin, besoj. Kuptoni që... Jo vetëm ju. I drejtoj me këta apel, vetësime së pari. Kur unë që flasë në këtë formë, kam rënë pre, sa më tepër një adoleshent, sa më tepër një personin që nuk e ka librin për bazë. Atër, le të shkundemi, le të krejmë kohën tonë, jo të nga përdor koha ne. Se aktualisht ne jetojmë brenda kohës. Ti kthehemi punës, edhe në Shqip. Sakt. Unë uroj që ti realizoni të gjitha planet tuaj, Andi, dhe kënaqësi që ju pata në autor. Kënaqësi ishte dhe imja, do i falenderoj shumë për ftesën tuaj. Faleminderit. Ju uroj suksese.